Pas 2 muajve së krijuar gjatë dhjetorit të vitit të kaluar, duket se mbledhja e fundit e Këshillit të Bashkisë së Shkodrës dhe sinjalin e parë të krisjes marrëdhënieve mes Partisë Socialiste dhe Socialdemokratëve të Tom Doshit. Largimi i këshilltarëve të PSD-s nga mbledhja e Këshillit Bashkiak solli dhe prishje të numrave, duke bërë që mbledhja të dështojë për mungesë kuorumi. Në fakt, në fjalën e tij para antarëve të këshillit, kryetari i grupit të këshilltarëve të PSD-s Gjek Sokoli përmendi mungesën e punësimeve në administratën e bashkisë nga Benet Beci, edhe pse mbështeti këtë të fundit për punën që po kryhen në qytet. Me forcërisht kryetari i bashkisë t'i japim lëvuri për para këtij problemi. Ka detyrë transparencën marr. A kemi një tagër do ta dihet para. Jo, nuk e ka kursia një tagër tillë. Por këshilltarët e PSD-s kanë qëndruar në sallë për miratimin e ndihmës ekonomike dhe të paaftësisë, ndërkohë që janë larguar më pas nga salla e Këshillit Bashkiak, duke sjell edhe mbylljen e mbledhjes. Thotë e ndërruar Shkeli që duhet na mbështesni. Ne nuk jemi ata që mbështesin vetveten tonë. Ne jemi ata këshilltar grup i PSD-s që kemi punë kryetarin e bashkisë. Ne shkurtë drejtim. Tronis nga ndryshime dhe qytetin tonë, ne pa jam thëmë në një grupi se ne nuk jemi hiç penur se ndryshimi për Shkodrën për bëhet. Papa, ashtë i ndryshimi për hoqët. Më herët kanë qënë antarët e rithemelimit të cilët janë larguar nga mbledhja e Këshillit Bashkiak dhe kanë kërkuar interpelancë me kryetarin e bashkisë së Shkodrës në lidhje me largimet nga puna, kërkesë kjo e cila nuk është pranuar. Për një interpelancë me kryetarin e bashkisë, zotin Benet Beci, gjithmonë në çështje dhe në mbështetje të njerëzve të larguar nga puna. Një numër relativisht i lartë për bashkinë Shkodër, përgjigje të kësaj interpelancë nuk e kena marrë, por përkundrazi, në mbledhjen e kryesisë është hedhë në votim në shkelje të procedurave. Partia Socialiste ka 18 vende në Këshillin Bashkiak, numrat të cilat nuk i mjaftojnë për të zhvilluar mbledhjet e vetme. Ndërko, PSD-ja e Tom Doshit ka 11 vende në këshill. Mbetet për të parë në vijim nëse Tom Doshi do të bashkëpunoj me socialistin Benet Beci, apo përçarja është pakthim.